Mendoj se ndoshta helmi mbetjeve nuk troket në derën tuaj. Dhe në fakt t'ja uroj sinqerisht që të mos bëjtë trokas në derën askujt. E sinqerisht nuk e uroj askujt, as tungë salë, as e ashtë salë. Por kjo nuk është e vërteta ma, që helmi nuk troket. Dhe fatkeqësisht unë jam shëmbulli. Por ne nuk duhet presim ama. Nuk duhet presim. Që të trokas tek vetja dhe pastaj ta kthejmë kokën ke qytetarët. Jo absolutisht. Një fjalë lashtë latinë thot: o njeri me mend, provoje në trupin tënd. Nëse ty të dhëmb, edhe aty tjetër të dhëmb. Ndaj që mos jetë vonë nesër, kur do një tjetër të ngrihet në vendin tim, do jem ose do jem, nuk e di, para se të votoni kundër kërkesës së opozitës për t'i dhënë sot popullit votuesve që na ka zgjedhur të vendosin për fatin dhe të ardhmen e vendit, mendoni dy herë. Mendoni si detyrë për votuesit që ju dhan karigen para 3 vjetësh, dhe që ta ishin prap, na dhanë zhgurin e deputetit dhe që na i heqin prap, por mendoni dhe si prindër. Mendoni si bij, mendoni si familjar për të ardhmen. A doni të importoni plekrat, mbetjen, helmin, jepeni sot qytetarëve të drejtën për të vendosur me demokraci direkte. Mos ja mohoni të drejtën e jetës tyre, fëmijëve tyre, por dhe familjeve tuaja dhe fëmijëve tuaj të ardhmes suaj. Faleminderit shumë për vëmendjen. Vetëm një referendum do të ishte sot i sinqert, po të propozoj nga Partia Demokratike, referendumi për të ndërprerë procesin e integrimit në Bashkimin Evropian dhe për të përzën ambasadën amerikane nga Shqipëria. Por, sigurisht që kjo është diçka që zëmra mund t'ja udoj, po gjunjët nuk jo mbajnë. Ndërkohë që kazani më i madh i mbeturinave të korrupsionit, të krimit, edhe të mafjes, është sistemi i drejtësisë.